Përshëndetje miq, ja po takohemi sërish këtu në studion e DTV-s me emisionin Shkolla Televizive e Daud Demakut. Këtë javë si dhe javën e kaluar kemi një emision pak më ndryshe se herave tjera, sepse kemi disa biseda të lira të cilat janë gjiruar në një restoran në Malishev në mesin e 24 urtakëve që është biseduar temat e lira bashkë me profesor Dautin dhe mysafir të tjerë, ndërta është dhe akademik Mehmet Halimi. Ju dishiroj qaste të këndshme duke shikuar dhe knaqur për 30 minutat në vazhdim. Jam sigurisht njëri më i privilegjuar në Kosovë, që e 9 muajt imen e kam profesorin tem më të mirin. Më falni për këtë dalje për harmonie, se sigurisht për të prej, po për të prej me qëllim që jam i bindën se qka do që të thëmë dhe tjetë pak për ta. E para, gjithë e dini se qaj që jep gjak për atë dhe, o maj miri, maj dashtën i përpohën. Pse i duim hërajtë, që kemi interes, kemi pas interes me në për ullirin, baza interesit janë dy, në jetën time në dheshe për këtë dy fjallëve, interesit e diabeti. Diabeti më ka detyru me e kuptu vlerën e ushqimit, diabeti është mundja me ranë, mas para kanceri, dhe diabeti nuk është mundja, është gjendje. Njerëzit ja kupusin komën, janë zjerën synin, i shkojnë për zemrë, dhe nuk jenë vedishim që diabeti shërojt me ushqim. Kur më ka shtërgu mua, se njerë i mësën për vujtje, kërë kështë pas hybë shpinë diabeti, isha këtë e bojt njën shpinë, kërë musha me anë e citën të okatë, shka dalë. Apo shëve ka diabeti më shqimë? Pse me mujtën, pse me putë kamën me nëzirë synin? A e në dhe budalës. Se të cëndë i plak, i më shumë njëri meqëm, që ka ditë me jetu, e nuk ka thuj qafë në rrugës. Në nuk e respektojmë dijen për mojë që që e plak. E ka bo 85 jetë që kërë. Që shme, për paska ditë për nusë, mëse pas ditë për paska bodole kështë një kritikur. Qëka ka e diabeti? Mëndësi me të lecu i jetën. 60.000 jënë Kosovë e diabet. Me tendencë, 2030 me qenë dikun ka gjysa popullësisë. Kretë më varet prej ushqimit, kretë më varet prej levizjes, edhe prej insulinës të tableta. Tri komponente. Ska fmi që si din, edhe më ka që si din, ka një të ratë. Edhe kushë ke përdojnë. Interese. Na kemi rrejtë, kemi këputë rrejtë. Mosë bëjnë të rëzi, vlazni interes, interes, interes. Hën njerëzë. A jemë normal e jo. Jo dashënia për prindë, jo dashënia për këtë. O zemrat e mija interesi e baza jetë një zore. Leni lofet e pëllavrat. Fëmijan një ditësh, që fa shkullë e pas ka kry që ditë me e dashë në në vetë. Ka interesin me thithë. Zogu, penja i në në vetë. Po sigurisht i penja. Kinzi, vici, interesi e baza. Derit e luftrat botërore që i bohën krejt për interes. Derit e prodhimi atomit krejt për interes. Po interesi ka baraborin, harmonin. E përdore interesin jash barabore, që njëri poshtër. Dhe prap është gabimi tjetër që jeshtë kënë poshtër. Për asyë se jetë njëzore zhvillohet via drejtat e energjisë. Mëj mirin botë, mësë ja dojë, mëj mirin botë, o via drejtë. Mëj poshtërin botë, via drejtë. Në momente që i përzinë dëvërtetën me rënën, kësa i thënë hipokrizi, dyftirësi. Ligji krijimit, që të së mund të kaloj pa e o thonë, ligji krijimit nuk të i vetë pëllavrat, nuk të vetë rëndë, mundo me mashtru të gjithë ditër e ljume, zotis rëndë, zotis mashtruat, harrojat punë. Kur vje puna e pleshdis, qka ke pas borë që pëllo, nuk të merë zoti pa të rjepë. Kur të rjepë, qatë ditë që ke jetu në hipokrizi, në dyftërësi,
edhe lëzija është të shpërnda me kështu, nuk në vija drejta. Si të në vija drejta, ti e maj mirë i botë, më kriminelli, kriminelli maj mën në botë, po mësë ja daj, vija drejta, sepse kimi e pagu taksën. Kur ta të prësh me krim, ti vjen prave, që shri ja ka ligjë për atëmë. Shtetet më demokratike në botë, kretë ligjit e kanë bazume në ligjit e krimit e të krimit. Në momentin si jenë krim, jenë krim. E ato kemi paku taksën. Jo të të me dash babën e nanën. O njerëz, a e një veti. Që shme dash babën e nanën? Po e s'ka jetë amrapa? O të merë. Babës e nanës i ki bërqë. Bërqë. Nuk ka met bërqë pa këthyja me grëshja me kryë. Bërqë ki, të ka rritë, të ka ushqy, ka shku ka ponu në skajtë botës, ushqy notën, të ka nëjtë gotë, bërqë ja ki. Me dashë dhëtë me dashë fëmijën tonë, fëmija ju dhëtë me dashë fëmijën e vetë. Në rëma si pësë përhapën për lavrë e rënë. Të e në rënë, me realizit e krimit, hajtë le të jesë jetë amrapa. Qëtë moment si përpisi me këtu jetë amrapa ki, dënimin e ligjit krimit. Nuk e si e ta bravo. Vesë për parë. Vesë për parë. Edhe nuk po zhjasim, edhe i herë thashe, e se majta fjole. Thashe po du me kalu të profesor Mehmeti, po du me kalu të mrekullia, se unisat elementi gjakut. I kemi dasht herajt, i kemi dasht martel, se ka nështë gjak për atë dhe. Mehmet Halimi ka nështë gjak ma shumë të për Kosovët. Mehmet Halimi është rekorder absolut në Kosovë i dhoni zgjakut. Dikush i ka dhonë jetën për atë dhej, ka dhonë 5, 6, 8 litrë e gjak, ma shumë s'ko. Mehmet i ka dhonë dikuja 40, 50 litrë e gjak për atë dhej. Dhe Mehmet i ka ditë me dhosht atë dhejën njërë inteligente. Për atë dhejën du të me jetu. Dhe Mehmet i jetën. Dhe njërë dashuria inteligente dhe dhejët është kur e merë rolin e edukatorit dhe ja bënd me dje aqë sa ki mundësi e dje në bashkëpunim me gjithë shok tjerë cila është e rrugë që ti e ke kalu me provojën tonë dhe për i propozën njëzë me thënë që kjo është e mirë, sa dion po ti provojë kur bësë më dhjë për e provu se që tërë bëhët e vërtim me me talimi këtë liber për promovim që këmë qitë të e ka një tregim është libri më i dëmë të jemi, po e ka në të regim që i shëndrë libri më të milë të jemi. A e të regim është i Mehmet Halimit. Mehmet Halimi më ka të regu edhe nuk përdu unë mjau të regu, po përdu para se me kalu të Mehmet i tjere, përdu me i thonë profesor Mehmet Halimit, akademik Mehmet Halimit, me ne thonë original të regimin për ojshën edhe rëshitin. Shkolla me mirë në botë për nanën, sa kretë librat e botës, që i flasin për ligjin e nanës, o të që këtë rëgjim. Faqja pozitive, që i shpallios kretë ligjin e nanës, është në këtë rëgjim. Këtu e vlera krimtarisë populore, që me një të rëgjim të lehtësën jetën. Dite me ndigju, një të rëgjim të mirë populore, që sëtë në gjumë ka ardhëm të pi kafe, një onë i në tha, në përësit i kafe, edhe në i tharë në shka përëshimi, tha, hodë, profesor, tha, një shokë jemi, tha, shkojnë rrëvesta, dy ure, në shka, ty lipë spesa me ble, tha, pithet këshia i vetë, po ti kombojnë, tha, ke ble për një orë, në tha, spesa dhe dy ure, kombojnë nuk e në fytemin, speci, po, e speci shëndet jemi, Profesor Mehmeti më ka thonë të rëgimin për ojshën rëshitin. Prof, hyrje, një falendel që ke orë, dë që në ke knoqë, te i citash, so harim të ku me ty. E, bravo! Falenderi shumë, po aplauzi me i malipet në zemër. Kjo formal. Po du me të rëgu një të rëgim original, edhe që ka ndodhë konkret, mirë po para se me të rëgu për e bëjnë edhe një hyrje të vogël. Dashuria, aroma ma e mire është e bukës, aroma ma e mire është e bukës, shia ma e mire është e kripës, dashuria ma e madhe është e thmisë,
Te nona, për shembull, sa sakrifikon nona për fëmin. Konkret, se treguan shumë tregime, shumë anekdota, ku ka për njerë, tha, pula dhe gjeli, ku shi do ma shumë zështë. Gjeli, tha, unë i du, tha, se pa muës, si shim bo. Jo, pula, tha, unë i du, se unë i kom bo vote, i kom qele, se në atë moment i ra, vëllau këtë dojnë, ka që beti, dikun dugani, dikun, po, skifteri. Edhe pula o mundu, mi mbrojt, me shqepe, me thoje, e nërsa gjeli iku, kryet në një vëgar dhe shtini në thera, veç me shpetu shpirtin e vetë. Atë pula tha, dhe ku shpita shka ma shumë, duldi ku shpishpis, iku, e, atë e une, pse u tute, pse ike, shkepun tute, po mrasi hapasus. E ndodhe kështu në vitet e 60-ta, unë isha profesor shkollën nërmale, e kemi pas aty drejtor Rashid Gashin. Edhe aj e kishte grue, zonjen Ajshe Beluli, profesoreshe matematikës, i kishin dy djem, Arbenin edhe Isufin. Aty ishin e taka, Arbeni 7-8 vjeta, Isufi 5 vjet, edhe nisen me shku në detë. Kur vinë, aty e ka Petrovas në amore, aty edhe në endalin fiqen, fiqe atë ishte sa doli që atë këto veturat, këta dollon pak muajro, se fëmin i lanë aty në atë fiqen, atë ku me di se që që kanë prek pak, edhe murë turf fiqa të poshtë. Edhe po të binte në ato ngrella dhe të proje, asë shaj që kështë gjithë. Mirë po, që ka bone e zoja ashe, ku e pa është ta, si, dhe i sa, puri sa i Rashid Gashin, ndjes pas, ta shtë dytë që të vdeko, aj, i harroj fëmin, ishte qështja, mësë përshkelin atë, ndërsa nana, pa me ndu asë një asë dy, ushtri para veturës, edhe e ndali veturën, e i shpetaj fëmi. Popo sakrifikoja ja kajtë nofullën, ja feja, ja vetura, ja boni lëmë, 4-5 orë ka zgjatë operacioni, mirë po aja i shpetaj djemë, i shpetaj e vlatë, dhe thëtë, nana për fëmi i bënë gjithë shka, se e tha, edhe sakrifica e nanës, për shumë e madhe. Për lidhë edhe një me këte. A më njëra? E për lidhë edhe një se profesor Antoni e tregoj njëre, një rast, pas ka qenë në një të bimë shkencuar, ndërkomtar. Edhe, pa une kisha një temë, sakrifica e nanës për fëmi. U martu një daliri, e mojë një nusë shumë bukur, po nusëja nuk ja donë të nanën. Nuk të riju në tyje, nuk du me ty me lidhë kuror, me du me tyje në qovë se nuk ma bje zemën e nanës këtu me angër. Sofër në shtroj, ty ashtë shumë kishtë e dashurin dhe i nusës ti, shkoj e theri nanën, janë zori zemën, në ngullin thikë, unë i shkallë dhe për pjetë mi aqu nusën sofër. Foli zemra, ka dalë birë, se përshet në shkallë e po presh në thikë. Në gjendje ishte, atërë tha u që ditë në këjtë, ata që ishin profesorët të shkencave folklorike, etnografike, dhe këtë motiv, këtë dukuri se kemi ndëgju dërë sot, dhe tëtë ishte ajo që nona shqiptare, zdo nona është apo nëshë, sakrifikon për fëmi zdo gjo. Pra ndaj, që tha profesori, bërë që kemi prindve, edhe profeti Muhammed i thot njeni, qka duhet, kuj duhet me ndimu mas pari? Thot nonës,
është dhiti nënës. Po, babës, oj Gjorë, dhe ti me gjithë pasunije i babës. Mija janë tante, e na jenë tyne, na krenuëm me ta, ta krenuëm me ne. Do dhe të, këtë ishte qështja profesore që e mojti këtë ligjrat, i lungë goja, shumë mirë foli, shembuj shumë të mirë, se harmonia edhe me zgjute ne besimin edhe harmonia që mi harmonizu të mirën, drejten, qka është e drejt me qene fort, qka është e fort me qene drejt. Se i presë është kryu njërzimi, gjithmonë jënë mundu kursën i kanë harmonizu këto. Ajë që ka qeni fort, forca e shkel drejtsin, po kalën tiranizm. Drejtsia pa fort shkilet. Prandaj, me mujtë me bo, këtë njërzimi, qka është e fort edhe drejt, e qka është e drejt e fort, zdo të kishte probleme. Po këto, dalin problemet. Asi. A ka mësi dhe një ndryrim? Unë e kam qytë tregimet gjalla. Tregimet gjalla janë që ato që ka ndodhë e kemi pa me sy. Kur një nonë, nona ojshë, hidhë para fiqe, e ka, ku me ditë sa thymje në trupë, e 5 orë zëtë operacioni për mi pështu u arberin e Jusufin, që sot jetojnë gjilanë. Ata janë djemët. Që sot jetojnë, dhe më thonë tërgimi gjallë, nuk o imaginumë. Imaginumë mund tjetë tërgimi zemrë, se zemrë nuk fletë, ku ta prejsh me thikë, nuk fletë për zemrë. Kjo tërgimi gjallë. Po qka dhe tëtë kjo tërgim? Kjo tërgim dhe tëtë që së qëtë cila nonë, është në nëjsh. Se se cila nonë në një fazë, në një mënyrë, në një veprim tjetër është sakrifiku për fëmijën në atë moment, kur bëhet nonë, sa të është vajzë, dashnore, nuse, o kvalitet tjetër. Kur bëhet nonë, kimia dhe alkimia trupit të sajnë rëshon, aja mo nuk jetën për veti. Dhe merën me në tash, ne këtë popull për një gjeni për ditë dhunë familje kush nonës. Ej, qka është mjerimi më i madh në botë, është barazia gjinore. Fatkesia me më dhe Evropës, këty e që shesi menë që di diçka, është barazia gjinore. Një kontinent po vdes, Evropa po vdes, 2017 parashijet me qesh me shumicë muslimone, popullata Evropës. Sepse ka bo me dhunë barazit, qysh të me bot barabart, kur si ka falë zotit barabart. 70 vjetë socializmi barazimes njerëzë, barazimes tyde, edhe dështaj shkojnë në bërlogët historisë se kupurë. Evropa e mesme dyherë ma zezë, se ajo onë atjetë barazit gjinore, edhe ma zi. E boni femenin moshkull, 10 orë në punë, hajtë rëtë fri. Evropa po vdesë. Ju ka thonë bu me djeni para kësa vjetëve, na Evropë kemi pështu me barku në grave tëna. Ju zhvillohen e plakëni, na varfrohemi e shtohemi, sërmojmë e hi, pik për pik këtë bazë dhe ka bo një francesë një romanën Fantashkins, që ashtu të ndodhë kofinjë Meksikan-Amerikanë. Që ashtu këmë ndodhë. Po Evropë është e mesë, këmë ka me gjithë më deli më mbrojt për populatës muslimonët, se janë darazi shumë në lej, ka me zjetë më tiri, po me kuptu, dhëtë me kuptu ligjin. O zëtë një, a ka femen botë, që zëtën me pas partnerin, ma të fort, ma të meqëm, ma të zotin, ma dikushin, a ka femen botë, që për partnerin e vetë nuk investon në të ditë për me ngrit, ato se cendra knesis femen është është në objektin tjetër, e jëtë vetë vetës, që nuk sakrifikohet për ta, dhe egoja mashkullore nuk din të pak të një respekt. Kujt? Nanës, mive, tu. Apo dojme kalzu pëllovra, apo dojme rajt, apo dojme me ndikuën këtë popullë, me jacilë sytë, me po vlerën, shka vlerën. Natyrisht, ka nana, është i njohë të tërgimin botë, kure ka të cita djallin kriminel para poshkatimit, sa dëshire e fundit, të më ebë një letër i lepsë.
edhe letrën e dashura non. Edhe që këtë letrën me jashtu non e steme. Po të kishtë të drejtsin botë edhe ti do të përshkatoheshë sot me mu. Sepse kërë më ngu në shkollë, ti më kemë shefë para babi. Kur kanë vjedhë bicikletën, ti më keni mu me më shefë. Kur kanë vjedhë pare, bashkë këtë arëgjë unë dragstarë. Me pas drejtsin botë non, sepse unë kam qenë veç fëmijë. Unë kam qenë një fëmijë që kam pas nevojë për edukatën tonë. Me pas drejtsin botë, edhe ti përshkatoheshë sot me mu. Ja vasë non a ka. Edhe je pak. Por egoja mashkullore, në Shqiptari, kjo me një masia jonë, burë, burë, që se dhungë në shkakton, që direkt i vretë fëmijët. Direkt fëmijët. Kush janë fëmijët ma të edukatë, se të që rritën familje me probleme, me probleme gjithëfarë. Ta në gjëjnë profesor Mehmetin, ato shka në ka përgadit, në e thonë, se më ke thonë më të mirët. Si të takojnë gërmiju në i piska, sa, so, profesor, kur dzohet pljoku? A kur e së bjeshkës për pjetë, a kur së bratë bjeshkës të poshtë? Kjo dhe Allah e mitë disë rafshë. Kur shlerohet, se thërë. Kjo një profesorit të adigjojmë, edhe kjo le të gjatë sa të doni, edhe dy, po duhe, ju të jelë me folë. Ska veç. Ja do të thurim bashkë, janë një qiteli, nuk e kryon muziken, do të simfoni, 100 violina, aja kryon simfoni. Kër jemi bashkë, bëtë simfonia. Kër jemi vetëm jenë qitelia, lauta, nuk ka e muzika, aja ka kalukua. Me kash, unë ju falenderoj, ju përshëndes, profesor. Ne ka ndohë, kemi pas një hoqë, në zonë, më dërëz, më lajminin, edhe shkoja e të thirë ndarë, së më karadak. Në i katundë, më që i bëhë, aty ishin e do pleshnarë, pas liseferje, edhe po më lamini nuk flistë shumë, po në kryet vendit. E këtë ashtë po të pengucë, për mështim e folë, pas liseferje tha, më lamin tha, me pas një dardë në dherë të borët, ka të hyshë zaten tonë, ka të dyshë zaten tonë, dardha nuk bënë, shka duhet mi bënë? Tha duhet me prej. E valla kopë me prej, tha po të bjetu me të prej. Pse qysh, pse mu? Tha pse, tha ti e ki zonë krytë e vendit. Shalën sa rotakirë, gjybën sa një argon, me folës po fletë. Njerëzit po hinë, po shojnë mëlajmin, po dalin mëlajmin. He, tha, unë e jam, tha, si një shtëpi e malërve. Prej gjilponës dërë në rëplandin janë aty. Konsumatori duhet me lypë. Me lypë, tha, shka po intereson, unë nuk e di shka duhet. Duhet me ditë me vetë. Ma fështire ka e që i pytë, se e që i të regonë. Ma shë bukur fështire, dhe dhe, se që shë jabën pytët, ta e përgjigjen. E këtu, tha, këj profesori shumë. A po që është këmë shumë tema të cilët... Këmë shtë shka dole? Qurpom, se përdu më të prej fjallin më të gusë. Kjo është një falinderim i thjesht, Qendra Mendimi Pozitiv ka vendosë falinderimi numër një. Akademik me vetë halimit, edhe që tashmë e bligimet e mija zyrtare i kreva, tashmë e më knasht i vizitu. Kjo është e. Kjo është fjalla falinderit që ka kryu botën, e ka do botën dy pjesë, nuk ka rëndësi, a ka qenë Isai, a ka qenë Krishti, a s'ka qenë Heq, a o Pran, a o Mit, a o Legjen, ka rëndësi a është tonë fjalla me modën botë. Fali Zotë se s'po dinë që ka vojnë. Ishtë fjalla me bukën botë që ka do botën dy epokë. Nisë me falje. Qaj si di me falë, a di me jetua. Fjallë e falenderim është me bukrë në Shqipë, po i falim lerit tëmë, po i falim dritës tonë, ndëshvëris tonë, aj si ditë falenderej, aj ditë gjithka. Pra nej, nuk kam pas mundësi tjera me shprej ato që e ndijin dhe një akademiku që gjithë këtë punë e ka bo me të gjithë thaunë. Dhe shë të moj shkujtim, dhe vërgjësh, kam të një gjithë të e i fondë.
Miqtë e mi, ky ishte dhe emisioni Shkolla Televizive e Daud Demakut. Ju ftoj të takohemi sërish të shtunën e ardhshme nga ora 20:30 këtu në DTV. Miru pafshim dhe mendoni pozitivisht.